Përshëndetje. Un jam mësuese Elona dhe bashkë do të zhvillojmë lëndën e historisë në klasën e 7. Tema që do të trajtojmë sot do të jetë formimi i shtetit të pavarur bullgar. Konceptet kryesore të kësaj teme janë lëvizje kombëtare, platforma kombëtare, nacionalist, autonomi, shteti pavarur, sanxhak, has, timar dhe raja. Sot do të mësoni të përshkruani lëvizjet kombëtare bullgare. Dalloni detyrat e lëvizjes kombëtare bullgare. Tregoni rrugën e formimit të shtetit të pavarur bullgar. Bullgaria bënte pjesë tek në sundimin e perandorisë osmane. Kujtojmë së bashku në cilin nga dishull bën pjesë Bullgaria. Bullgaria ishte e pushtuar nga perandoria osmane. Kryeqyteti i Bullgarisë cili ishte? Në lindje Bullgaria kufizohej nga deti. Bullgaria ishte pjesë nga dishullit të Ballkanit dhe bënte pjesë në perandorinë osmane. Bullgaria, provincë e perandorisë osmane. Në shekullin e 14, territoret bullgare u pushtuan dhe u bën pjesë e perandorisë osmane, duke u ndarë në sanxhaqe. Territori bullgar pronë e sultanit, bullgarët ishin bujqëra ja, që punonin me timare dhe hase. Fushat bullgare furnizonin Stambollin me drith. Në qytete ishte e zhvilluar zejtaria. Bullgaria kishte besimin e krishterë ortodoks. Bullgaria gjatë shekullit 18. Shekulli 18 shënoi një kthesë ekonomike në perandorinë osmane. Në Bullgari u gjallërua tregtia, u hapon fabrika, banka, lindi borgjezia bullgare, lidhjet e borgjezis me perëndimin sollën në këtë vend ide të reja. Lëvizjet kombëtare bullgare u drejtuan nga Botevi dhe Levski. Lëvizja kombëtare bullgare u organizua nga patriotët bullgar dhe filloi në shekullin e 18. Vasil Levski, një nga drejtuesit e lëvizjes kombëtare bullgare. Zhvillimi i arsimit dhe i gjuhës bullgare. U hapën shumë shkolla në gjuhën bullgare. Doli abetarja e parë në gjuhën bullgare. Kjo nxiti krenarinë kombëtare. Krijimi i kishës ortodokse të pavarur bullgare larg ndikimit të patriarkanës greke. Kristo Botevi, tjetër nismëtar i lëvizjes kombëtare në Bullgari. Krijimi i shtetit bullgar. Lëvizja kombëtare çoi në krijimin e shtetit bullgar. Organizimin e territorit e mori përsipër Rusia. Në vitin 1878, në Kongresin e Berlinit, u njoh autonomia e Principatës Bullgare me kryeqytet Sofien. U hartua kushtetuta, ku asambleja ishte organ ligjvënës. U vendose drejta e votës, principata kishte ushtrin, administratën me nënpunës bullgar dhe drejtoj nga princi gjerman Aleksandr Batenburgu. Në vitin 1908, qeveria gjon turke me ndërhyrjen e Rusis njohu pavarësinë e plot të shtetit bullgar. Ferdinandi ishte mbreti i parë i këtij shteti. Me Bullgarinë e bashkuar, u bashkua dhe Rumelia lindore. Pasi të keni studiuar tekstin, do t'ju përgjigjeni pyetjeve. Si paraqitej Bullgaria në sundimin osman, duke përshkruar gjendjen ekonomike që ekzistonte brenda këtij vendi? Cilat ishin detyrat më të rëndësishme të lëvizjes kombëtare bullgare? Si e zgjidhi ajo këto detyra dhe cilat ishin figurat kryesore historike? Dhe detyrë shtëpie do të shkruani një ese për dy figurat kryesore të lëvizjes kombëtare bullgare, Vasil Levski dhe Kristo Botevi. Ju falenderoj që më ndoqët. Shihemi në takime të tjera.